Kryeministri i Malezis, Mahathir Mohamad, vuri në shënjestër presidentin Amerikan duke thënë se disa vende nuk mund të ndalojnë që ekonomia të zgjerohet dhe të bëhet shumë palçe. So that is where now we see Po shohim rritjen e populizmit në Evropë dhe në Amerikë. Flitet për kufizimin e tregtisë, luftra tregtare dhe rritjen e taksave për importet. Kjo nuk do të zgjasë shumë sepse do ta kuptojnë se po të shkëpusin veten nga tregjet e reja, ata do të mbasin shumë. Ata në të vërtetë nuk mund të ndalojnë tregtin nga zhirimi dhe shumëmanshmëria me teknologjitë e reja në zbatim. Të veprojmë një lloj sikurse vepron Zoti Trump, një njeri jo shumë i mirë. Por ai bën këto gjëra dhe ne mund të mësojmë edhe nga njerëz që nuk janë shumë të mirë, tha 94-vjeçari Mahathir. Ai po i referoi veprimeve të administratës së presidentit Trump për rritjen e tarifave ndaj importave kineze me synimin për uljen e deficitit tregtar amerikan. Megjithatë, udhëheqësit e 10 shteteve të shoqatës së vendeve të Azisë Jugëlindore, shkurtimisht ASEAN, nuk treguan shenja për arritjen e një marrëveshje të planifikuar tregtare. Të mbështetur nga Kina dhe që mund të kryoj zonën më të madhe të tregtisë së lirë në botë. Vendet e Azisë Jugëlindore, të varë nga eksportet dhe të prekura nga lufta tregtare, po përballen me një rritje ekonomike që pritet të ngadalësohet në nivelin më të ulët në 5 vite. Ato po ashtu janë të shqetësuar shtimit të ndikimit kinez në rajonin me një popullat 620 milionëshe, që është më pak se gjysmë e popullsisë së Kinës. Lidhur me çështjet që kanë të bëjnë me zhvillimet në Azinë Jugëlindore, grupet e të drejtave të njeriut kanë thënë se nuk presin që vendet e ASEAN-it të bëjnë shumë për të trajtuar probleme të tilla si refugjatët Rohingja apo autoritarizmin në rritjen e disa vende anëtare.